Një fazë e re e programit të bashkëpunimit midis Zvicrës dhe Shqipërisë u lançua sot që ka për synim kontributin për demokraci, zhvillim ekonomik, shëndetësi dhe ndryshimet klimatike. Ky bashkëpunim do të zgjas për 4 vite të ardhshme. The cooperation between Albania and Switzerland is 30 years old. Bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe Zvicrës vijon prej 20 vitesh. Kjo do thotë që ka një përkushtim afatgjatë mes dy vendeve për të punuar së bashku në partneritet për të përmirësuar jetën e shqiptarëve në sektor të ndryshëm. Në 4 vitet e ardhshme ne do të punojmë në infrastrukturë dhe energji dhe në aspektet e lidhura me klimën. Ne vazhdojmë të punojmë në zhvillimin ekonomik. Rinia është e rëndësishme për ne, pra çdo gjë që ne mund të bëjmë është për të përmirësuar mundësitë e të rinjve në Shqipëri. Duke mbuluar periudhën nga 2022 deri në 2025, programi bashkëpunimi do të fokusohet në reforma dhe rezultate në fushat e demokracisë. Nëpërmjet këtij programi, gjatë viteve 22-25, të dy vendet tona do të punojnë për orientimin e reformave dhe arritjen e rezultateve në katër fushat kryesore që u përmendën: qeverisja demokratike, zhvillimi ekonomik i qëndrueshëm dhe punësimi, shërbimet infrastrukturore dhe ndryshimet klimatike, dhe shëndetësia. Mbështetja e Zvicrës për Shqipërinë ka një buxhet për 105 milion franga zviceriane. Zvicra është një nga partnerët dhe donatorët dypalësh më të rëndësishëm për Shqipërinë, veçanërisht në fushat e qeverisjes demokratike, mbështetjes makroekonomike dhe shëndetësisë.